Qfar do të bënit ju nëse një motra juaj, një nëna juaj, apo ndoshta gruaja juaj, ose vajza juaj, të eci rrugës, të futet në një tren për shemu, që të shkoj në punën e saj, apo të futet në një autobus për të shkuar në punë, në shkollë, ku ta di unë, dhe një manjakë, një i ri apo i vjetër qoft pa krëncë ka ta prekë motrën tuaj, vajzën tuaj, nënën tuaj ose gruan tuaj. Ju çfarë do bënit? Po pres. qëfar do të bënit ju nëse dikush do prekte një vajzë? Një vajzë që është juaja. Pse po e them këtë? ne që gjendemi këtu së bashku, pa dyshim jemi letemi të të njëtës frekuencë dhe nuk besoj që ju të mund të prekni vajza apo gra të pa njohura, ose e, uh, motrat e dikuj tjetër të pa njohura pa lejen e tyre. Nuk besoj, sepse ndryshe nuk do gjendeshim këtu. Këtu jemi gjithmon bashkë për informacione dhe informacioni si që kemi thënë rritë dijen dhe dija bën uh, që të rritet ndërgjegjësimi dhe nuk më merr mendja që prej ju gjenden manjak, ë? Eh? Pse po e them këtë? Sepse ndodhi pikërisht këtu ë uh, në Itali dhe ndodh po thuaj çdo ditë. Mir po un do pyesja juve. Nëse do të ishte një shqiptar ë a i njeri që preku, po flas, a i që preku vajzën, nëse do t'ishte shqiptar. Dhe a i, duke qenë shqiptar, dhe duke jetuar mes shqiptarve, në Itali, po flas, Sikur kur mos të ketë motër në në po kutadi ju, në qofë se do t'ishit ju në vend të vëllajt të asaj vajze, apo babaj të asaj vajze, apo burrit të asaj vajze, dhe ky letisht e shqiptar, ju si do si leshit me këtë shqiptarin. Pra, ky që preku vajzen apo gruan, si do si leshit. E them sepse një ndodhë thash, po thuaj për ditë, eh, nuk po akuzoj askënd, kënd, eh, sepse ka njërës të mirë nuk diskutojt, por ka dhe njërës vërtet të të mërshëm. Nuk dua të përdor fjalë të tjera. Një burr i moshuar që mund të jetë babai, mund të jetë gjyshi i një vajze, si mund të prekë një vajzë, ë? Eh? Dhe mos ta çaj kokën fare. Si edhe për më tepër i veshur mirë, elegant, edhe i thotë edhe sa para do se unë e di që ti po t'ja para ti bie për dhe, me një fjalë bën çdo gjë. Shiko, ë e jam koshent dhe e di shumë mirë që kemi arritur në një status, pra mendja e njeriu ka arritur në një status që nuk nuk po kuptohet më se çfarë po ndodh. Por ju them vetëm një diçka, të gjithë kemi qenë të rinj. Të gjithë. Dhe edhe un, por kur nuk mund të vija dorë mbi një njeri që nuk që jo vetëm që është më i vogël, por që edhe të mund të ishte uh, pa dëshirën e e asaj vajze. Dhe e përsëris edhe një herë, si është e mundur që sot kemi arritur sepse shiko, këtë un mendoj, të dëshiroj edhe mendimin tuaj, por un mendoj që këtë uh, e ka bër edhe teknologjia. Pra kemi arritur në një pikë që edhe vetë teknologjia ka bërë që ne uh, të shturemi në këtë mënyrë. Them ne sepse gjithë bota po shturet. Pra po shturet në në rrugë të ndryshme, un prek ka vetëm një, ëh, një nga këto rrugët, siç ju thash. Sepse po shturet gjithandej, Për shembull, nëse ti flet me dikë, gjën parë që mendon ky njeri, para, sa para mjep, sa para dop, vetëm për para asgjë tjetër. Nuk të tregon, me një fjalë, nuk, nuk të flet fare a i, se sfarë është në gjendje a i të bëj, por a i të kërkon vetëm para, kash. Në qënë se flet me një, edhe me një grua, edhe me një femër, pjesa dërmuese atyre gjithmon shikojnë uh, paran, lekun. Pra, virtytet e njeriut, ku kanë përfunduar, ku janë, Ndaj unë duat të këtheme dhe njerë atje të këbiseda e më parshme. Nëse unë do dhe atyre, atyre, vet atyre, grua së ti, në nësë ti, motrë së ti, apo vajzë së ti, që tja, të apreki dikush, a i qëfar do bëj? Ha? Eh? Normal, ha? Eh? Shiko, unë për shemë nuk, nuk mund të ridot, nuk mund të argumentoj, apo të hapë gojën që të argumentoj eh, se ne kemi ne shqiptarët jemi kështu nga natyra. Nuk mund të argumentoj dot ti them që të filloj me filozofi që ti them aty ti uh, mbush mendje që nuk bëhet kështu apo nuk arrit dot që ta që ta bëj këtë. Dhe nuk di se si mund të sillet njeriu në këtë rast. Ë, eh? sepse mund të jetë edhe ekstremitet. Dhe po thoshja, ju në qoftë se ju ndodh juve personalisht, çfarë do të bënit ju? që të shihni dikë, që të prek vajzën tuaj, motrën tuaj, kushurirën tuaj, nënën apo gruan tuaj, ju së do bënit. Dhe ajo që po themun, përveç se është shturje, ajë njëri, ajë që si kjoj zotnia që prek të një vajzë 25-26 vjeqare dhe kjoj 55-60 vjeqë, dhe për më tepër insist, insistues, ë, pra me një form violence jo vetëm ë uh, trupore por edhe mendore. Dhe po thoshja, ky a nuk ka motër, grua, vajz, ku ta diu nën, nuk ka. Ose tjetra. A e mendon ky njeriu që ok, mund të bënte një tentativ për shembull, ë, uh, një shikim apo një ku tadiun që mund ta bënte atë që të kuptonte që ky ishte interesuar. Edhe pse diferenca është shumë e madhe dhe askush nuk do ta merrte askush me një fjalë pjesa dërmuese për ata ne që jemi këtu nuk do ta merrte do begeniste begeniste që të shkonte dhe të mendonte për ata. Por edhe sikur po thoshja, sikur të paktën të mendonte të bëndë të vetëm një tentativ, po thosha, që gjëja interesante. Por, që të shkosh dhe të t'i bësh një violencë mendore dhe trupore, nuk e di, kjo është merë. Dhe ku në një tren, brenda trenit. Dhe, e përserise, nuk është hera e parë, nuk është se ndodhë vetëm njerë, nuk është se ndodhë vetëm disa vajzave, por edhe grave. Por të dini i gjë, gratë për shumë, duke filluar nga mosha 20 e ca e lartë, zakonisht, gratë më, më të pjekura, nuk e thonë. Nuk e thonë sepse hapet një polemik dhe hapet një problem ka që i madhë që u kryojet atyre problem, vet atyre, sepse kur fillon pastaj jo me avokat, jo me njerëzi që flasin, jo po e po një pjesë ton po ndoshta ajo kush e ka bërë. Dhe një pjesë e tyre nuk flasin, por ndodhin për ditë në për trena, në për autobusa, në për un pash një video para disa ditësh të një vajze shqiptare që ishte tepër e acaruar, Nuk e mbaj mend emrin, po e ishte rastësisht kështu që pash një video dhe po thoshte si nuk kanë turp disa njerëz që fërkohen pran vajzave të reja, e kishte fjalën për vete, besoj, pran vajzave të reja ku ai mund të jetë gjyshi im dhe pa pik turpi thot, edhe pse e shtyn, un duke par thot që spostohet teatri deri në një spostohet diku tjetër, pran një vend më larg, dhe ky shkon akoma mbrapa. Ndoshta thashë e kishte fjalën për veten, nuk e di. Megjithatë më bëri shumë përshtypje që këto gjëra ndodhin edhe në Shqipëri. Përveç se ndodhin gjithandej në mbar botën, po ndodhin në Shqipëri, që në Shqipëri nëse takon ndonjë në një, nga ata që kanë ato ë, që hipin, aty e therrin, e vrasin. Dhe unë nuk e kuptoj, ndaj po thosha, që si është e mundur që të ndodhë, do, do të dëshiroja një diskutim të përbashkët sepse ky është një fenomen mjaft i përhapur, shumë i përhapur. Dhe ndodh po thuaj çdo ditë. Bile në kur ishte në metro, nuk ka pardie. Në metro. Tjetri gjitha i vend në metro, ai duke mbajtur dorën këtu rrinte pas një gruaje. Ajo as nuk e ktheu kokën fare, e kuptoj, u shkëput edhe i ku. Por, thjesht, po e them që ndodhin për dit, dhe ndaj, do thoshja që argumente të tila janë te për të rëndësishme, sepse të pak të një formojmi. Tjetër është në zisi mendimin të këtë tjerët për të ruajtur njëri tjetrin, por ndoshta edhe për të qenë uh, i që të mund të, të njimosh dikë. Pse jo? Dhe do të dëshiroj ata shmendimin tuaj. Unë, sinqerisht, deri tani nuk ka ndodhë një gjë t'il me njërës që njofim, jo më me familjar, po edhe me njërës që njofim, dhe nuk, nuk di si mund të silesh ose të silem në një moment të t'il. Nuk e di. Nuk e di, po është tepër e, e fort, tepër e rënd. Kështu që dëshiroj një komentin tuaj, leta diskutojmë, dhe shpërndaj një të informacione, sepse sa më shumë jemi ashtë më mirësht dhe kush është këtu rastësisht e ti bëj like faqes që të shihemi sërish dhe të diskutojmë për argumente të rëndësishme faleminderit natën e mirë